Black Friday Sale deri në 75% ulje fillon në Nova Superstore. Jastëk Soft 490 lekë. Set pjatash Bena vetëm 1790 lekë. Karrige fëmijësh Nani vetëm 3490 lekë. Karrige zyre Ontario 4490 lekë. Tavolinë Messi Lior 4400 lekë. Sofa Bed Dodo 19900 lekë. Krevat Doro Blu 19900 lekë. Lavatrishe Indesit 31900 lekë. Nova Home, i shparku i autobusave.